Ju përshëndes miq të dashur, duke ju uruar kështu mirëseardhje në Vizioni pasdites, edhe sot jemi ritakuar si çdo ditë tjetër në orën 17:50 në ekranin e Vizion Plus për të nisur një tjetër puntat në këtë pasdite, duke shpresuar që keni kaluar një ditë të mbar sot, edhe pse në fakt moti nuk është se na ka favorizuar shumë që në orët e para të mëngjesit, të paktën shpresoj trafiku të jetë lehtësuar disi në këto momente. Do të jemi së bashku deri në orën 7 pasdite, ku në pjesën e parë do të fokusohemi në një bisedë shumë interesante. Do ju prezantoj me të ftuaret të kemë bërë një falenderim për dy sponsorat general të vizionit të pasdites, dhe ata janë Laboratori Mjekësor Intermedica dhe Qendra Multifunksionale New Generation. Faleminderit për mbështetjen tuaj. Do të flasim për edukim në pjesën e parë të këtij emisioni. Do të përqendrohemi tek besoj se institucioni që ju e njihni shumë mirë dhe një pjesë e mirë e brezave janë arsimuar dhe suksesshëm tashmë kanë gjetur veten në tregun e punës në Shqipëri dhe jashtë saj. Kështu që unë me kënaqësi sot do t'ju prezantoj edhe me një shkollë të re, e cila vjen sigurisht si vazhdimsi e New York Group, pasi Universiteti i New Yorkut, pas suksesit tashmë që pati me gjimnazin New York High School, këtë vit ka prezantuar një institucion të ri që me sa duket i merr fëmijët që herët, që në moshën 5 vjeçare dhe i ndjek edukimin dhe arsimimin e tyre në shkollën 9 vjeçare, me gjimnazin dhe deri në universitet. Kështu që besoj për prindrit është një lajm shumë i mirë, sepse kush ka fëmijë e di që ajo që kërkon është një edukim i shëndetshëm, një arsimim i mirë dhe një sigurim i jetës dhe i cilësisë së të ardhmes. Në fund të fundit gjithë ky investim bëhet për të ardhmen e tyre. Kështu që ju ftoj të qëndroni me ne për të mësuar pak më shumë për New York Basic Education dhe New York High School. Dua t'ju prezantoj me 4 mësueset që unë kam në studio dhe po e nis prezantimin me Sonila Pilika, mësuese historie në New York Basic Education. Mirë se erdhët. Kënaqësi të kem në studio. Ju prezantoj me Keti Kurkjevic, mësuese e anglishtes në New York Basic Education. Mirë se erdhët. Përshëndetje. Keti, flet shqip mjaftueshëm, ai sa ta zhvillojmë të bisedë në shqip bashkë apo jo? Do provoj. Do provon. Ju prezantoj me Anila Beshaj, mësuese historie në New York High School. Mirë se erdhët. Mirë se u jetëm. Dhe e ftuara e fundit është mësuese Ariola Agalliu, mësuese letërsie në New York High School. Mirë se erdhët. Mirë se u gjetëm. Sonila, mund ta nisim bashkë bisedën? Nuk di se sa prindrit janë informuar. Këtë vit unë kam patur vetë eksperiencë në fakt të nisjes së klasës të parë me timbir, kështu që e di që ai meraku i madh i prindërve është të duan më të mirën për fëmijën e tyre, asnjëherë nuk mjaftohen, gjithmonë ne mendojmë se fëmia ynë vlen dhe ashtu duhet të jetë në fakt. Mendojmë se është më i miri, do vendin më të mirë, më të besueshëm, të jetë për krah njerëzve dhe stafit akademik më cilësor, të ketë kurrikulat më të mira, një ambient të këndshëm e kështu me radhë. Domethënë kërkesat tona dhe pritshmëritë tona janë të pafundme. Ndërkohë që New York Basic Education sa kohë ka që është hapur? Është i freskët ti së bashku me këtë vit? Është i ri me vitin e ri shkollor. Ka nisur me hapjen e vitit të ri shkollor. Që do të thotë, jemi në javën e 3, eksperienca juaj është shumë e re. Shumë e re është. Dhe si po shkon deri më tani, është herët për të treguar pak si ka qenë emocionet e para të tuajat, por dhe të atyre që janë ulur në bankat e para të klasës së parë këtë vit. Kurioziteti juaj ishte pikërisht kurioziteti jon, i cili na shtyu që në fund të javës së dytë të ciklit mësimor të organizonim një pyetësor mbi përshtypjet e nxënësve në lidhje me 2 javët e para në shkollën tonë. Dhe e vërteta është që ato u treguan të gatshëm të shprehin emocionet dhe mendimet e tyre nëpërmjet eseve, nëpërmjet postirave dhe ne patëm një organizim mirëfillit suksesshëm dhe shumë të këndshëm, emocionues nga ana e fëmijëve. Fjalët që ata shprehën në lidhje me fillimin e vitit shkollor ishin realisht emocionuese. Në fakt është një fillim shumë i bukur dhe kur shprehet kështu, do të thotë që pjesa emocionale që në këtë fazë është shumë e rëndësishme, është lexuar mirë nga ata që kanë prekur për herë të parë shkollën. Nëse dojmë të ndanim një eksperiencë fillestare dhe pastaj të flasim më konkretisht, Ariola? Diçka personale ishte, ne u bëm të vjetër tani me 3 vjet dhe kënaqësi shumë e madhe ishte që kur bëm ceremoninë e hapjes, 2 ditë para vitit shkollor na përshëndetën ish maturantët tanë. Ata erdhën posaçërisht për të thënë falënderimet për shkollën dhe për të motivuar më të rinjt në shkollë. Ishte shumë emocionuar. Me gjimnazin ju e keni bërë atë përcjelljen e parë të brezit? E kemi një brez tashmë që kur vinë aty ndjen si në shtëpinë e tyre. Nëse në këtë momente do të mendonim të gjithë si prindër, apo ata që po na ndjekin janë prindër, pse duhet të zgjedhin New York Basic Education apo High School për fëmijët e tyre? Unë jam vetë një prind në New York High School, djali im është në klasën e 10 dhe si prind, unë besoj që është një vend në të cilin ne aspirojmë për një shkollë të mirë. Një shkollë që ndërthur disiplinën e punës me dashurim për dijen.
nëse do të thoja si prind, është pikërisht ajo që fëmia ndihet i mirë, ndihet mes njerëzve që kërkojnë më të mirën nga ai, është një mjedis në të cilin e krijojmë lidhje familjare me nxënësit në planin personal, në planin pedagogjik dhe sigurisht dhe në atë kufit mes asaj çka është ora e mësimit dhe asaj çfarë është pastaj në korridor dhe në oborin e shkollës. Do me thënë është një familje e madhe, nuk është thjesht ai 4 orë apo 6 orë i ditës së mësimit kërkon të nxjerrë më të mirën nga vetja. Sonila, çfarë bën të veçantë? Sot duhet thënë që alternativa ka apo jo, për nxënësit, për prindërit. Por pse ju jeni të veçantë nëse jeni? Së pari do të thosha që një orë grup mundson një cikël të plot studimi duke nisur nga parashkollorët dhe duke përfunduar në ciklin universitar, çka e bën realisht të veçantë, por jo vetëm kaq. Personalisht mund të lidh me përshtypjet e mia dhe me arsye se unë ndodhem në shkollën ku jap mësim, pikë së pari mjedisi vendodhja e shkollës është shumë e veçantë, ajri i pastër dhe pamja është realisht e mrekullueshme. Ndodhet shumë pranë linzës. Së dyti, stafi ynë është jo vetëm i kualifikuar brenda dhe jashtë vendit, por dhe me eksperiencë relativisht të gjatë. Së treti, mjediset e shkollës janë përveç se të paqta, të bukura, të japin ndjesinë e sigurisë dhe dashurisë. Dhe unë mendoj që çelësi i suksesit është dashuria. Të edukosh të tjerët me dashuri nëpërmjet dashurisë të marrin dije. Vetëm atëherë dija është e vlefshme në opinionin tim. Dhe është vendi i duhur për të qenë, për të mësuar, për të marrë dije nëpërmjet dashurisë, respektit reciprok midis nesh, fëmijëve dhe prindërve. Është një trekëndësh i fuqishëm që në rastet kur ai funksionon mirëfilli, suksesi është i garantuar. Ne kuptoj. Ndërkohë që në flasim jemi duke parë edhe disa imazhe në fakt, të cilat i kemi shkëputur pikërisht nga këto ambiente plot dashuri që edhe Sonila po na përshkruante më parë, kështu që ndoshta duke i parë edhe të vegjit kuptojmë edhe më shumë se sa e këndshme është lojra edhe forma se si organizohen këti, është momenti për të folur ti tani. Përveç muzikës edhe kërcimeve që po zhvilloheshin aty. Po atëherë në shkolla nëntëvjeçare bëjmë çdo mëngjes një aktivitet për fëmijën në moshat nga 6 deri 9 vjeç, që përdorim metodat e moderne in teaching. Atëherë quhet TPR, Total Body, Total Physical Response. Atëherë është do dimoj Sonila të mësuarit nëpërmjet gjuhës së trupit. Atëherë edhe miming, që është nëpërmjet imitimit. Atëherë fëmijët këndojnë, kërcejnë edhe mësojnë me atë metodë që të komunikojnë. Me mënyra që komunikojnë. Communication first. Pastaj për klasat 3 deri 9 kemi një program tradicional kombinuar me metodat e moderne. Ja e kuptoj. Po. Jo. Jo, dhe të thosha, e ka më bukur se sa të punosh me kolege të tilla. Po, edhe për gjimnaz është e rëndësishme që unë merrem me përgatitje e nxënësve për provimet e TOEFL-in, SAT-in, edhe public speaking ose business and economics. Funksionojnë si lëndë të veçanta për të përgatitur nxënësit, për te i kurikulës. Ne kuptoj. Kemi edhe këtë të kurriq. E kuptoj. Anila, po, nëse i rikthehemi me që e thamë edhe pak më parë, pra 3 vjeçari i parë i gjimnazit u mbyll për të kuptuar kështu edhe sukseset apo të gjithë investimin që u bë si nga stafi ashtu edhe nga familjet e nxënësve, dhe duhet thënë është investim për çdo që çon fëmijën në shkollë. Unë mendoj që në 3 vite realisht ne kemi krijuar tashmë një profil të mirë dhe të qëndrueshëm. Padyshim që gjithë puna jonë u kurorzua me shumë sukses, të paktën për maturën e parë, me rezultatet që pati kjo maturë, duke të i kaluar jo vetëm objektivat që ne kishim vënë vetes, një mesatare që shkonte te nota 8, ato jo vetëm e te i kaluan, po te i kaluan edhe pritshmëritë tona si staf pedagogjik, duke e quar atë gati një notë më lartë se kaq.
Natyrisht që kjo kënaqi gjithë palët, edhe entuziazmoi padyshim nxënësit, prindrit, ne dhe nuk mbetemi vetëm me këtë. Një arritje e jashtëzakonshme që ne konsiderojmë në të njëjtën kohë një armë të fortë në duart tona janë sukseset që ne kemi patur në olimpiadat, jo vetëm të organizuara në nivel rajonal, por mbi të gjitha në atë kombëtarin. Pothuajse në të gjitha lëndët, ne kemi pas fitues dhe në 3 vite, mbase do t'ju duket një shifër e pabesueshme, por janë 55 vende që raportuar me numrin e nxënësve që ne kemi është me të vërtet një gjë e jashtëzakonshme, një arritje e jashtëzakonshme. Në momentin që po flasim, ne jemi krenar për një fakt shumë të madh. Maturantët tonë kanë aplikuar në universitete shumë prestigjioze në Evropë, në Kanada, në Shtetet e Bashkuara dhe janë pranuar jo thjesht, por janë pranuar madje duke fituar edhe bursa, që tregon në të njëjtën kohë dhe nivelin e dijeve dhe të arritjeve të tyre përtej kufive të Shqipërisë. Gjithë janë tregues të rëndësishëm të suksesit, por Rila në një kohë shumë të shkurtër. Çfarë mendoni ju se ju ka bërë kaq të suksesshëm në kaq pak kohë? Pra po themi akoma kur mund të ishte një fazë eksperimentale ku ende nuk do dihej se si do të shkonte 3 vjeçari i parë për të pritur kështu breza të tjerë dhe për të pasuar me tjera suksese. Ishin kështu pritshmëritë tuaja dhe të gjithë stafit në momentin që nisi? Ne vendosëm objektivat së pari, ato që tani la notën 8 e lartë në provimet e maturës dhe numrin e olimpiadave që ne e vum 5, pavarësisht se u morën 30 kombëtare, vendet të para, të dyta dhe të treta. Po, por gjithsesi, ajo që duhet thënë është mbështetja, duke qenë se funksionojmë brenda të njëjtit institucion me Universitetin e New Yorkut, mbështetja që na vjen është maksimale sepse që në fillim është një kontingjent nxënësish me bursa. Domethënë që vitin e parë që u hap shkolla ishin një grup nxënësish me bursë dhe më pas kjo traditë vijoi për 3 vjet, vazhdon edhe këtë vit. Kështu që kontingjenti me bursa siguron suksesin pavarësisht se aty punohet njësoj me të gjithë fëmijët. Por kjo ishte një ndër arsyet e forta dhe pastaj një gjë tjetër që unë dua ta theksoj është fryma e bashkëpunimit në ekip. Aty çdo gjë bëhet për të mirën e punës. E kuptoj. Ndërkohë, çdo institucion besojse për më tepër arsimor dhe edukues ka një filozofi të vetën. Ju? Filozofi kaloi tek pamjet në fakt, ne kemi zgjedhur që në fillim një moto për shkollën që vjen nga latinishtja klasike per aspera ad astra. Duke mësuar arrin në yje, gjithsesi ne kemi shqipëruar duke u përpjekur fort arrin në yje. Kjo filozofi e shkollës e përkthyer në punë dhe në faktin që të përpiqemi për të nxjerrë më të mirën për fëmijët. Madje tani që po shoh pamjet, universiteti e ka pas edukojmë liderët e së ardhmes, ne kemi nga të mësuarit në yje, kurse basic education e ka ne edukojmë dashurin për dijen. Kështu që si cikël e përmbyllim filozofin. Në filozofinë e shkollës unë do theksoja dhe një model që ne e futëm në fillim vitin e parë, sipas një modeli amerikan, është shkolla e prindërimit, takimet e psikologut me prindrit. Prindrit vinin në takime dhe biseda me psikologun ishte si të bashkëpunojmë sa më mirë me adoleshentët. Ishte një model i suksesshëm. Prindrit janë gjithmonë partner në çdo sipërmarrje, në çdo hap tonin. Me qenë se jemi tek prindrit, Anila, pse edhe tek studentët, pritshmëritë e tyre cilat kanë qenë dhe në përfundim të keni kuptuar nëse janë arritur të gjitha ato synima apo pritshmëri që i kishin vënë? Pritshmëritë natyrisht që kanë qenë të larta që në momentin e parë. Kjo duke parë edhe nga vinte high school-i, vinte nga një universitet prestigjioz, nga një universitet me shumë arritje. Duke parë drejtuesen që ishte zgjedhur për të quar për para një po themi nisëm të tillë, domethënë për të hapur gjimnazin, zonja Lidra Mejdani, stafi pedagogjik që u zgjodh me shumë për kujdesje dhe po themi me kritere të larta nga ana e drejtuesit. Të gjitha këto së bashku, natyrisht që motivuan prindrit për të sjellë fillimisht fëmijët aty. A
u arritën pritshmëritë që kishin prindrit, ne besojmë që po. Fakti që një pjesë e mirë e tyre, mos të themi gjysmë e tyre, kanë sjell motrat, vëllezrit, njerëz të tjerë të afërm, do të thotë që u përmbush me sukses ajo që ata prisnin nga ne, po dhe që ne dëshironim për vazhdimsinë. Për vazhdimsinë. Absolutisht që po. Besoj se është një lloj krenarie që çdo mësues ka tek vetja, apo jo, kalon gjurmë të rëndësishme në jetën e çdo të vogli apo të riu. Sonila, pash ju bërë gati? Jo. Unë kam pyetje personale në fakt për të katërta. Si u gjendët ju në mësimdhënie në këto institucione? Personalisht, arsyeja se unë ndodhem në institucionin përkatës është në fakt drejtoresha. E cila paraprakisht isha informuar për aftësitë e saj dhe për natyrën të themi të vullnetshme e sakrificës punëtore. Nuk është opinioni im i këtyre 2 javëve, por drejtoreshën Flutra e njoh prej kohësh në institucione arsimore si një grua, si një zonjë realizuar. Dhe që në fakt po e provoj dita ditës, dhe ajo që kam bie në sy është fakti që është shembull për ne. Është shembull për ne në lidhje me përkushtimin në punë, e para së gjithash edhe me krijimin e një raporti sa më human midis saj, ne mësuesve, prindërve dhe nxënësve. Natyra e saj është imponuese dhe unë them që një pjesë e madhe e suksesit i referohet drejtoreshës. Absolutisht. Në fakt, aty fillon e gjitha, apo jo, dhe pastaj shtrihet si ato tentakulat. Deri më tani e kënaqur. Fakti që jam aty do të thotë që jam shumë e kënaqur. Diti, jo vetëm në NYBE Basic Education, po në Shqipëri, sa vite keni? Kam 3 vit, besoj, po faktikisht me fani për nivelli Shqip, po kam 1 vit që kam mësuar Shqip. Për kaq pak kohë një shumë? Po, atëherë, po në klasat flasim vetëm anglisht, nuk përdorim Shqip. Atëherë me fëmijët komunikojmë vetëm në anglisht. Edhe besoj që është mënyra më mirë, sepse kam punuar si English teacher edhe në shtetet të tjera. Atëherë kam punuar me metodat moderne që communication goes first, atëherë komunikimi edhe pastaj fëmijët do mësojnë grammar, për shembull gramatik edhe gjërat e tjera, varet nga niveli. Atëherë me fëmijët e vegjël do punoj me të gjëra kështu me teoretike, për shembull. E kuptoj. Anila. Unë e përmenda edhe pak më përpara, e para gjë që më ka goditur, padyshim ka qenë drejtuesja, duke njohur atë, duke njohur sukseset në punën e saj të mëparshme, padyshim që e kisha besimin të patundur që kjo do të ecte shumë mirë. Një aspekt tjetër, natyrisht, ishte Universiteti i New Yorkut, por që të jemi sinqert, edhe vendodhja më ka joshur shumë. Po pse jo, të mendosh që ju kaloni pjesën më të madhe të ditës aty. Nuk është gjë e vogël. Është për më tepër në këtë kryeqytetin tonë të ndotur është privilegj të marrësh pak ajër për disa orë. Riela, për të njëjtat arsye për mos përsëritur, unë kam pas fatin që të punoja me zonjën Mejdanin Ismail dhe e dija dhe për kushtimin e saj dhe modelin e punës. Kështu që aty kryesorja është kjo fryma e bashkëpunimit dhe unë besoj, personalisht jam natyrë që besoj në raportet njerëzore. Aty funksionon gjithçka mbi raporte njerëzore së pari dhe pastaj përgjegjësia që kemi në mësimdhënie, absolutisht, po profesionalizmi. Për ata që po na ndjekin në këto momente dhe jemi duke shkuar drejt fundit, e pritshme që do kalonte kaq shpejt. Megjithatë, duke ditur që shkolla tashmë ka filluar, është e rëndësishme të theksojmë që aplikimet vazhdojnë apo jo? Po, regjistrimet janë të hapura, aplikimet janë të mundshme, kushdo është e sheh të nevojshme ose e sheh si një mundësinë e duhur, janë të mirëpritur të regjistrojnë fëmijët e tyre në shkollën tonë. Janë në kohë. Janë ende në kohë. Nëse më ndihmoni dot me forma të tjera të marrjes së informacionit? Një ndër mënyrat më të thjeshta, po themi, është që çdo vit Gjimnazi i New Yorkut ofron një bursa, një numër të caktuar bursash me mbështetjen e universitetit dhe që bëhet konkursi në prill. Ndërkohë të gjithë fëmijët që janë të interesuar ta provojnë veten, bursat janë sipas kategorive, është një provim
i thjesht mbi mesataren dhe mund të bëhem pjesë e kësaj iniciative. Kuptoj. Unë ju falenderoj shumë që ishit në këtë studio, ju uroj një vit të mbar, me suksese, me breza sa më të shëndetshëm ndër të tjera, edhe pa diskutim të edukuar mirë edhe të arsimuar mirë, sepse në fundit është kjo shoqëria jonë që ne duam kështu kaq cilësore apo jo. Ju falenderoj shumë dhe për investimin që bëni çdo ditë në breza dhe punë të mbar. Faleminderit juve. Mirë, pas kësaj bisede ne do shkojmë në një hapësirë publicitare, duke falendëruar dy sponsorat general të Vizionit të pasdites, dhe ata janë Laboratori Mjekësor Intermedica dhe Qendra Multifunksionale New Generation. Publicitet, kthehemi në pjesën e dytë.